disa herë mund t'ja bëj një pyetje Jezusit, si ke bërë atë gjitha ato gjëra që ke bërë, si ka qenë mundur që ke vdekur në kryqë duke dhënë jetën për të gjithë, si ka qenë mundur ajo e gjithë e mira që ti i ke bërë botës, që ti u ke bërë njerëzve, dhe sot unë gjilin e aje përgjigjen. Unë ju kam dashur, ju, si kurse ati më ka dashur mua, edhe Jezusi ka pasur nevoj për të ndjeri dashur, dhe burimi i dashuris për të nuk ishte Krishti, a i vet ishte Krishti, për ne është Krishti, për të kush ishte, ishte ati. Burimi i dashuris për Jezusin, ka qenë atin, është e kati që ka marë forcen për të dashur, dhe për të bërë të gjitha të gjera që ka bërë dhe pikrisht, për të bërë veprën kryesore, do më thonë për të dhënë jetën. Dhe nafton Jezusi të qëndroj në dashurin e ti, se në fundit është kjo qëndres në dashurin e ti që në bën të gëzuar, që gëzimi im të jetë në ju, e gëzimi ju e të jetë i plot. Në fundit, në jetën ton, a nuk kërkojnë lunturin? A nuk duan gëzimin në një jetën tonë ku e marrim? E marrim këtë gëzim nëse rrim në dashuri. Vetëm dashuri është burim gëzimi. Gjërat të tjera mund të jenë burim pëlqimi, burim kënaqësie, por zakonisht ato gjëra që shpeshir në japin këto, e në japin edhe disa vështirësi tjetër, do një problem tjetër. Për kundrazi, burimi i dashurisë së vërtet, burimin falni i gëzimit të vërtet, është dashuria. Të qëndrojmë të lidur me Krishtin, se a i ka shani pari që unë dje i dashur prej atit, dhe ne të ndihemi të dashur prej ti, kështu do të përjetojnë gëzimin, amen.